Ardit gjepreja mbetet i befasuar, i birja lë pa fjalë me surprizën që i bën. E dua familjen time. Jon gjepreja ka surprizuar të gjithë familjen duke ardhur nga Amerika për të mbështetur të motrën e ti, teksa përkatitet për finalen e Junior Eurovision Song Contest 2021. Surprizën e bukur e ka treguar Arditi duke publikuar videon e bashkimit të familjes. Joni na ka munguar shumë, për sot ai erdhi pa lajmëruar për të qëndruar pranë motrës dhe pranë nesh në këto momente të ngarkuara, plot emocione e përgjegjësi për anën. E dua familjen time, shkroi Ardi Gjebrea. Junior Eurovision Song Contest 2021 do të organizohet në Paris me 19 dhjetor të këtij viti dhe Ana përfaqëson vendin tonë.